Nosso tchau. Dhe ky vlerësimi burimi njerëzore të cilët u brezi juaj. Ma të frim të reqët dhe më pas ndimin e ligjit mbi çdo gjë. Në praktikën e përditshme në bashkëhore, po qoftë me përdorim zbatim të ligjit dhe në shërbim të publikut. Më qytetarë, me të mbaruar këtë kurs, do gjendeni përballë testeve që janë shumë më të vështira se testet që korrigjojnë pedagogut këtu. I pari është testi me publikun. Do jeni në test vazhdueshëm. Është provim. I ditë për ditë shumë atje. Është provim që ju vëmë në provë ju me veten, ju me njohuritë, ju me bagazhin e dijeve që keni marrë ndër vite, jo vetëm të kurs. Ju vën test ju me ligjin, ju me njeriun që keni përballë dhe ju me publikun. Duhet një gjë shumë e ngatruar dhe e përbërë. Po në fakt, ky test kalohet në qoftë se ju fitoni një betejë me veten tuaj. Ta çoni para këtë detyrë për të respektuar ligjin dhe për të bërë njerëzit të respektojnë ligjin dhe mbi të gjitha për të respektuar të drejtat e njerëzit dhe për të edukuar njerëzit që të respektojnë të drejtat e njëri tjetrit. Nuk ka më mirë se sa publiku të testoj dhe të monitoroj në vazhdimësi, sepse nuk ka shteg më të mirë për të detyruar veten të respektosh normat e ligjit dhe drejtat e tjerëve. Mallkimi më i madh një institucioni dhe akoma më shumë arsye policisë shtetit do ishte errësira e arrestës nga sytë publikut. Kjo sepse do bënte më të vështirë monitorimin dhe mekanizmat institucional të monitorimit brenda vet policisë. Por mbi të gjitha do e linte jashtë vëmendjes publikut për të ndihmuar njëri tjetrin, publiku dhe institucioni, në betejën e përgjithshme për të garantuar drejtat dhe liritë themelore të njeriu dhe për të luftuar kriminalitetin.